Happy Monday! Përshëndetje, përshëndetje miqë, ja ku jemi përsëri së bashku sot me të 14-in. Pas asaj videoje të gjatë 28 minutëshe të djeshit për Santa Lucia, sot jemi krejt me një diçka tjetër. Sot do t'ju tregoj, të shkojmë së pare me një veshërbim, dua të tregoj nëse mund me gjiru pak, dhe dua t'ju tregoj se nëse kam blejt diçka, nëse blej, dhe ju kam treguar edhe një ditë më herë, por duhet të tregoj të gjithë dekorin e Alvën de Ande. Alvën de Ande një fest e majit që festohet drita e Perëndis. Kështu që gjatë muajit maj, me që është tani dhjetori dhe kemi për të blirë, mund të blim dekoracion që ajo tradicionale për Alvën, kështu që diçka kom blej dhe diçka nështë ta blej sot nëse shkoj atë veshërbimin dhe dua t'ju tregoj. Pa humbur kohë, po vazhdojmë edhe me adventet. Dje kam bërë një gabim, videon e advent kalendarit edhe advent dekorit e kom qitë më mrapa, pse nuk e kishë rukë telefonin për me bo renditjen e tyre. Kështë që nuk ka problem, ju e shqeni edhe po vazhdojmë me Advente që i kemi advent kalendarin e 14, advent dekorin dhe advent question, pa humbur kohë. Dhe vazhdojmë edhe me diçka tjetër, do të thonë, për me dalë në qytet edhe që na kam vetë në shtëpi. Atëherë, si zakonisht, po i ndezim së pari dritat e adventeve. Kështët. Që kështë për Andrej, se pëndrojët kështë, dhe mua më pëlqen kështët. Edhe këtën e tjerave, kështët. Dhe ja ku bën edhe dritat e adventeve. Oh, shiko kjo si janë bërë lulet. Sot do t'i largojmë se ka përfundu Santa Lucia, por së pari pi për krym edhe adventet. Do me thonë, sot është adventi i 14, të shumë se që na ka pru Santa Claus. Oh, përsëri një bombone luk me karamel. Thank you Santa Claus, edhe pe vendosim këtë. Këtu, i 14, shika, krejt kam përfundu këtu, edhe kjo këtu, edhe këtu, na kanë bitun edhe këtu. Vazhdojmë tani me advent dekor, sot do ta marrë një të kaltër, një të ngjyrori, më falni, edhe dua ta vendos këtu, e kom regullu pak pishën, po. Ja ku bë dhe kjo këtu, shumë bukur, por e në kështu. Ja ku bë dhe kjo kalendari, por këto këtu, pse kjo këtu ka dollë, të bëjmë pak më këndej. Ja kështu. U bu. Ja ku i kemi tani edhe advent question. Atëherë, pëmarim edhe advent question, edhe pastaj duhet të largojmë këto gjonat këtu, vetëm pek, përfundojmë edhe advent question. Të shojmë sot i 14-ti. Me një dorë kur punon, kështu duhet me... Yes, të shumë është i 14. Atër, pyetja po na thot, nësa dyqane ke bërë shopping këtë vit për festat e fund vitit? Okej. Sa dyqane kam bërë unë... Kam bo 1, 2, 3, 4 më duke, vetë pak, 1, 2, 3, 4 dyqane kam bërë shopping këtë vjetë, kam bli paka pak shumë sende, të shojmë edhe sot, apo shkojmë atë veshërbimin të shojmë se qa kena me bli, kjo është përgjigja, father, edhe vazhdojmë. Atëherë, dua t'ju spjegoj pak së shkurt e mirë se qa do të thot fista Alvën de Ande. Alvën de Ande do të thot dritë e Zotit. Kështu që festohet në muajin maj, duke filluar nga 4, kur është deventa e parë, Angel i parë, pastaj është me 8, deventa e dytë, Angel i dytë, është deventa e tretë, Angel i tretë dhe deventa e 4, që është me të 16-in, është Angel i 4 dhe pastaj natën e kemi Alvën Eve, pastaj nesërmjet e kemi Alvën Day, pastaj kemi
Anandog, dhe i ditën me 18 dhe i kimi të djelen e parë kur i bjen pas këtyre ditëve nga 17 e parë. Është një fest që e festojmë edhe do ta festojmë si vjet së bashku tashun nëse muj me bo është festa e Shank Aleksandrit. Kështu që nëse muj me bo me ju tregu vlogi days maj. Do t'ishte shumë bukur, të shumë edhe se si po kalojmë edhe ato, kur t'i bojmë edhe ato, janë qirin kështu të devintat, gjdo 4 ditë më duket janë, edhe do t'i bojmë edhe ato qirin, do t'i blim, do t'a regulojmë edhe adventin, devinta thiren atë, dhe kështut, paka pak është kjo festa, dhe ato janë me dekoracion, si shirita nga bredhi, jo tjera kështët nga letra, po nga bredhi, janë këto lulet, sidomos trëndafila të kuq, ngjyrari, të verdh, apo edhe lulet të bardha, më kryesisht, mund të ketë fjongo ngjyrari dhe fjongo të bardh me të artë, dhe janë drezat, sepse në atë kohë janë drezat në maj edhe janë zbukurimet edhe si drezat. Të shojma do të mund të bëjmë edhe maj, vlogi days maj. Kështu që, e shojmë, kjo ishte pak një spjegimi vogël e po vazhdojmë. Atëherë, mëngjes, sot për mëngjes i kam bërë dy sendviqa kështu të, i kam rrit pak me një sos, edhe pasaj kam vendos ve të zira dhe majonez për mi, kështu do me thonë, shumë bukur është bërë edhe kjo, edhe kjo, kurse sot për dezert, kemi një që ka bërë mamaja ime, si me thonë, si një ravani, si një me dy ngjyra të bojkav dhe të bardh, edhe për shok të që ka livore të limonit, edhe këto do të hamë pas bukës për këto me portokal, dhe me thonë, me oranj. Atë, ja ku jemi këtu, unë i përfundova dhe dua t'ju tregoj tani, ja ku janë sendviçat me vej, e ka marrë një jogurt ma, për me pi me këto, se shumë jogurt për trupin e bën mirë, pas të, se dhe ja ku e kemi dezertin, e kemi këto dy kolaçat këtu, dhe portokall, është mirë tani portokalli për shkak të vitaminës C. Ja, ku e kemi kështu për të ngrënë dhe e kemi ujin në rast rastësies që nëse na nevojitet edhe uji. Ja, kjo është, unë tani po ha edhe po këqyri një film, kështu që vazhdojmë pastaj. Ndeshta, mi ju tregu edhe një herë, do më thonë një portokalli dhe kjo dezirti këtu si kek. Dhe pse erdha nalt për me kërku këto për ju, si zakonisht që i kemi bo si traditë. Do ta marrim kjekun edhe do ta kërkojmë. Nuk e di pse ka mirën për çoj gjithë poshtë. Ma nalë që shtot edhe ma bukur. Është me dy lloj bruma, do të thonë një brum për një është me kakao, ajo tjetra është e bardhë dhe ka limon. Do të thonë në erinde, kështot në. Që sa mirë po si është prastëm në branda. Shumë e mirë. Unë po më përgja. Dhe një aromë shumë, shumë e mirë. Janë këto. Janë këto. Kemi lloj breda të bukur. Sa të bukura. E kjo është shëpingë i tretë që jemi duke bërë tani. Një kemi këto ornamente të bërë dhe zakonisht vetëm ornamente po ka. Shikoj breda të bukur. Shikoj se sa breda të bukur ta marrë me fotografia të veta edhe me këto. Nuk e di sa po më pridën durë ajo, por kjo
të gjitha janë këtu, të dridhnet. Shumë të bukura. Mbridhat të ndryshme. Dhe dhurata të ndryshme. Shikoj, kjo bridhe që po më pëlqen me dritat e vita këtu. Edhe kjo me... Shikoj, si kësa i bukur me gjitha këtë bënë. Sa të bukur. Drita të shumë të në. Shka këtu sa të bukura, 40 cent. Kombinim ornament i kuq dhe i verdhë. Ornamentet verdhë. Dhe kja është një shopping tjetër që kemi bërë. Shka. Ishim në shopping për të bërë dhe aty kishe edhe dekoracione për Christmas dhe unë ju tregova vetëm pak sepse nuk kish shumë dekoracion. Kështu që unë i mora këtu në Fjongo, 12 supa, 50 cent, 50 cent. Do me thonë, ishte Christmas dekoracion dhe janë këtu Fjongot në gjyrë ore. Që i mora, por nuk do t'i përdor tani, por do t'i përdor për festën e Alvën de Ande, kur është në maj. Dhe më thënë, këtu janë fjongët e cilët do t'i përdorim në maj. Dhe kjo është vetëm këtu i mora, dhe shikoj kanë edhe mbo këtu kopset e vita, dhe ja kishte një shopping, mini shopping i vogël, shoppingu i tretë. Atëherë, gjatë muajit maj, kemi festën Alvën de Ande. Dhe këtu unë nga tash, në do më dhe nga 10 ore, po i blej disa dekoracione për festën e Alvën de Ande, ato që ajën tradicionale për muajin maj, apo për festën e Alvën. Do më thonë, festa e Alvënit është festa e Shëng Aleksandrit, e cili është i dërguarim, tani. Unë duhet të tregoj dekoracione se qa i kam dhe qka i kam ble si vjetë për me dekoru në maj. Do më thonë, maj kemi një 2016 kënjë një fest të re që quhet Alvën de Ande që do ta shihni në YouTube. Atëherë, janë këtu dredhëza të cilët janë të muajit maj, dhe më thonë muajin maj është edhe koha e dredhëzave dhe për shkak arsye edhe janë si dekoracion këtu dredhëza, dhe më thonë, ja, unë i kam 6 cupa, po duhet të blej akuma. Pastaj sot që ju tregova që kem në shopping, i bleva këtu si tradicion i Alvën de Ande festës, është edhe këtu fjongo, do më thonë, dy loj fjongo, do më thonë, jënë fjongo të më njërë ore, do më thonë, edhe njërë të barë, do më thonë, tradicion i Alvën de Ande, fjongot, do më thonë, fjongot e barë, dhe me njërë ore, dhe fjongo në vetë më njërë ore, këtu më të vogla, kurse këtu më të mdha. Si dhe gjatë muajit majit, cili fillon edhe... Filon lulzimi i luleve dhe dalin lulet, atër si tradicion tjetër janë edhe lulet apo si do mos e trandafilat e kuq dhe ato të ngjyrori, do me thonë të verdha. Do me thonë si tradicion i Alvën de Ande festës është ngjyra e kuqe, ngjyrori ose e verdhë dhe ngjyrë e bardhë. Dhe këto janë dy trandafila që i kom blej për momentin, po dua të blej akoma, sepse dua të blej edhe në gjyrë të verdhë trandafila për me i kombinu. Si dhe këtu, të më thënë gjitha këtu, vendosen në këtë pjesë këtu, në këtu shirita dekorues, atër këtu shirita dekorues nuk vendosen do një tjetër, në gjyrë tjetër si tradicion i Alvën de Ande, po është vetëm e gjelbër, të më thënë taman loj i bredhit, unë i kam blirë dy copa,
Domethënë, ju kom treguar këtu dekoracionet ma një ditë më herët, po dua t'ju tregoj të gjitha dhe më bukur për ta sfigur. Atëherë, këtu shkojnë kështu dy copa, pastaj vendosen lulet e kuqe, shikoj se si rrin, apo vendosen tani edhe disa nga këtu dredhëza këtu, si dhe vendosen fjongët. Atëherë, fjongët, dy lloj fjongë kështu, dhe ja si është edhe kombinimi i tyre, do më thonë, kur i kombinon kështut dhe disa dredhza i vendos këtu. Do më thonë, unë e vetëm pi u tregoj se si rrinë kështut, apo për festa de Alvën de Ande, holiday de Alvën de Ande. Shiko se sa bukur kështut rrinë këtu, kur ti vendos, shkoj, do më thonë, këtu duhet ti vendosim kështut për me qëndru ma bukur. Ja, kjo është kombinimi i festës Alvën de Ande. Kjo ishte dekoracioni që unë kom ble deri më tani, por dua të ble akoma trëndafila dhe dredhëza. Do më thënë këto dredhëza janë 15 cent një dhe kështut. Që kjo që farë kombinimi i bukur, dredhëza me këtë, shiko, me shumë bukur. Kjo ishte pra një herë për një herë që ka kam bli për Alvën de Ande dhe pas ta e shohim edhe dekoracionin tjera ju tregoj më kurse dekoracionin final apo Alvën de Ande Home Tour do t'a shihni në maj, dhe më thonë maj. Tani po i largojmë edhe lulet e altari Qirin dhe pe largojmë Santa Lucia, sepse Santa Lucia ka qenë dje dhe tani po i largojmë gjitha këtu se shiko se si janë bër, janë rrëzu për tokë e krejtë. Por, së pari, dua t'i largoj këtu dhe Qirin të këtu. Shiko se si janë bër këtu edhe Qirin të këtu. Atëherë po e largojmë Santa Lucia për me vendus prapa tje. Po i largojmë dekorin këtu. Kështu të. Edhe shiko këtu. Nuk e di këto lulet a janë të mira apo jo. Njëherë dua t'i lo këtu. Që kjo nuk po më pëlqen. Atëherë po e hudhim në ple. Këta staj janë këtu. Shiko se si janë bërë. Po i fusin gjitha këtu. Edhe këto, kështë, arin këto kështët. Më bukur. Dhe këto nuk janë tha më duket, për janë bërë. Shiko me njerë, pilo këto. Kjo po, kjo është prish. Kjo lulja, shiko është gjithë me thera. Jo. Sepse shiko, akoma e kom gishtin për këtu në thira, shiko se si më kam bitë këtu, a më kam bitë ndo një thirë mbranda, po jo, nuk e di, kështut. Po i hudhi krejt, nuk duha t'i lu asgjë, sepse mu kujtu që duhet t'a vendusim presepen e Isaije të vogël, kështu që duhet t'i largoj të gjitha. Shiko, se si janë bërë. Këto edhe këto, edhe kjo e madhja, kjo platformë sa e bukur, kjo mbajtëse nga stiropori. Rrë duhet i hidhin këto një ple, edhe thank you që kini qenë këto, e unë e pi hidhi edhe këto, sepse nuk kom vynë asgjë, nëse i du i kam. Atëherë këtë platforma këto, shiko, duhet t'i largojmë edhe për t'a vendos pastaj Isaim presepe këtu. Ja ku largun të gjitha, edhe tani vetëm do t'i vendosim këtu presepe këtu Isaim e vogël, se pari do t'ja vendosi këtë kështut, për shkak se për mu mbajtë kështu. Pastaj është Isaia, shika, apo me vendosë më poshtë, kështu, dhe pas ta janë mbretërit, të cilët po e shikojnë, apo vetë të më pak me vendosë më këndi, dhe janë këta mbretërit këtu.
Por isso é que meio vou querer que tu gostes tudo. Bom, e a culpa de que tu é de ditar neste precepto, dando que a dipsa se parinho que tu gostes tudo. A minha rara gostes tudo. Xumbucor, e a costa de que eu vou, e a cuiana de que tu eu nor, tre Miki Trichuchet. Estúdio, é daqui eu crio. Chicani, se por zoom que tu decorazioni si doroces, ma ton astra zoanga que tu. Chico, se si por hopen, que tu no parin bashmir, se psi an veta melha pak, chicani, se por é daqui eu que tu. É daqui eu que tu. Po, é daqui eu que tu. Probleme këtë, shko, se kjo, po, qkapet këtu, edhe shë, u largu. Po, unë i kam bërë disa lëpaka, gati, këtu për mi në gjitën. Po, të parin këtu mas bukri këtu që janë me këtë pjesën këtu, përshë, me këtë që janë të lidhura këtu. Po, këtu, shiko kjo, si është bërë, tu gjithmonë, kur kalon mi bukë shtutë. Kësaj do t'ja largoj këto, edhe mi a vendus dy tjera në mënyrë këse, edhe kësaj e një tjetër. Dhe më thë, këto dyja për këto, me i forcu ma ti, përse kjo po bjen shumë, kurse me këto me një këto. Të shumë që po bojmë tani. Dhere, Jakubu, edhe kjo a vendus ta tani dy copa për me forcu, edhe këto, më bukur për me najtë, më fort. Këto, tani, këto, po vendosim prap këtu. Të shojmë apo rrin tani, nashta rrin më fort e nuk livrit. Kështut. Edhe këto. Këtu. Ja, po bëhet kjo këtu. Ma bukur për me najtën edhe ma fort. Nëse bëhen edhe këtu kështu, atë e duna mindru të gjitha. Para viti 3. Mi qitë, okej, edhe këta pëndrojmë, ose pëpoj me dy copa. Jakubu, edhe kjo, vetëm janë gjitha një matë fort, këtë se nuk përbën me hekta, mos të prishë tani. Edhe pëngjisim edhe këtu. Okej, Jakubu, edhe kjo këtu, shumë bukur. Jakubu, rinë tani, mirë shumë, u kry. Atëherë, Jakubu, edhe atu dhuratat i regullum edhe kem në veçërbim, në supermarket, apo shdo me një dyqan, incizova, qa ka pasat mrena, pasta ju incizova këtu edhe dekoracionin e alvënde ande, nuk më kam bjetë asë gjë tjetër, veç mi përshëndesët maherët, dhe mi kry videot shumë maherët, sepse tuna me punu për videot e nesër që kam qenë dje në Christmas Market edhe duna mi regulu video të cilat janë 24-25 video të vogla dhe duna mi bashku. Kështu që une për ju përshëndes, për ju falenderoj dhe për ju thëmë gjithë ju që i pëlqeni video të mija, bëni like, për bëni subscribe për mi po të gjithë video të mija në kanalin tim në Alexander Ermansen. Kjo ishte saj përket sot. Shpesoj që e kemi regullu video nëse e shini, dhe përne kemi regullu krejtë, s'kemi asë një problem. Dhe prisim nesër mjë të rekon Christmas Market në krye qytet që ka qenë. Natën e mirë, tung tung, shihëm i nesër, tomorrow me të 15-in, pra gjysa mujit gati. Natën!